Unë jam Eneida, drejtoreshë e Marigona Sun. Sot kam kënaqësinë t'ju prezantoj një shtëpi vërtet unike, që nuk ofron vetëm hapësirë, por një përjetim të plotë dhe një standard të ri për ata që kërkojnë më shumë. Suniva 602 metër katror, elegancë moderne në çdo detaj, tre nivele të lidhura organikisht, të mbushura me dritë natyrale dhe qetësi. Peizazhi nuk është vetëm sfond, është pjesë e jetës. Hapësirat e brendshme dhe të jashtme shkrihen në një përvojë të veçantë. Në suteren gjendet pishina, dhoma e argëtimit, kuzhina dhe hapësira qëndrimi ditor. Përdhesa ofron qëndrim ditor sekondar, zyrë, galeri dhe katër garazha. Kati i parë është vendi i qetësisë. Suita private gjumi, garderoba të veçanta, tarrasa dhe ballkone në çdo hapje dhe një ndjesi komoditeti që nuk kërkon fjalë. Çdo linjë dhe çdo kënd i kësaj rezidence është menduar për privatësi dhe për harmoni mes hapësirave. Suniva nuk është kompromis, është mënyra si zgjedh të jetosh.